Golden Eagle-ylli nuk di përhumbje në start të këtij edicioni, pas e ka arritur fitoren e 4-3 nga poaqë ndeshje. Të ejtën e Sezai Surojnë poshtë i bashkimin me rezultat 85-69 dhe aktualisht me Raovecin janë dy skuadrat e vetme të pamposhtura. Në fakt, ky balavaqim ishte parashikuar të ishte më i niveluar, mirë po Ferrandasit që nga fillimi e deri në fund nuk e ven asnjëherë në dyshim fitoren. Për të vazhduar serin fantastike të fitoreve si vjet të Golden Eagle-yllit, u përkujdesen 4 lojtarë që ndeshjen e përmbyllën me pikë dyshifrore. Më efikasi kësaj radhe ishte Valon Bunjaku, i cili pati edhe një shfaqje fantastike, duke shënuar 19 pikë dhe 4 asistime, me efikasitet 100% nga quajtjet e lira, pasi realizoi të gjitha 4 tentimet. I shkëlqyeshëm ishte edhe amerikani Anthony Edgar, me 17 pikë, 5 asistime, 4 kërcime, 3 topa të vjedhur, ndërsa dyshja e reje vendorëve të yllit Samiri dhe Altini kontribuan me nga 14 pikë. Samiri i mungoi vetëm një kërcim për double-double pasi kërcej unë në tërë, dërsa Altin Morina përpos 14 pikëve shtoj edhe 2 katërshe, 4 kërcime e 4 asistime. Nga ana tjetër dhe për bashkimin, 4 lojtarë shënuan pikë dyshifrore. Mësë shumëti realizoi Terik Bridgman, por edhe ati i mungoi një kërcim për double-double, pasi luajti me 22 pikë e 9 kërcime. Fundori Cody Ross pati performancë fenomenale me double-double prej 19 pikëve e 10 kërcimeve, dërsa shtoi edhe 5 asistime, por ai pati edhe një anë negative në lojën e tij, pasi humbi shumë topa, 10 gati gjysmën e topave të humbur të skuadrës, pasi portokallin në total humbën 23 topa. Shfaqje të mirë në këtë duel pati edhe dyshja Ujkan Karanesi, Gezali Makasçi. Ujkani ndeshjen e përfundoi me 12 pikë, 10 kërcime, ndërsa Gazalli shtoi 10 të tjera, 4 kërcime e 4 asistime. Në 2 minutat e para të çerekut të parë, bashkimi ishte në përsi prej 4-2 me pikët e Karanesit dhe Bridgmanit, ndërkohë Samir Zekiçi u përgjigj me këtë treshe dhe kaloi për herë të parë në përsi Golden Eagle yllin. Më pas kjo e përsi vazhdimisht rritej dhe mysafirët më nuk e lëshuan asnjëherë deri në fund të duelit. Sa i përket çerekut të parë, Golden Eagle Yllë fitoi atë me 11 pikë përsi, 17-28. Në çerekun e dytë, bashkimi ishte skuadër më e mirë dhe arriti ta ngushtojë përsinë e mysafirëve në vetëm 2 pikë, 33-35, ndërsa kishte edhe 4 minuta 18 sekonda para fundit të pjesës së parë. Mirë po, deri në fund të 20 minutave të para, Golden Eagle Yllë me 5 pikët e Valon Bunjakut, treshën e Finerit dhe dyshët e Kuqit dhe Meki, ndërmori seri prej 12-5, dhe ishte pikërisht Valonia i që me këtë 3 pikësh evolosi rezultatin përfundimtar të pjesës së parë, bashkimi 38, Golden Eagle Ylli 47. Në pjesën e dytë, basketbolistët e Golden Eagle Yllit në vazhdimësi e ngritën në përsinë dhe pas 30 minutave krijuan në plus 14, 55-69, ndërsa ishin më të mirë dhe në atë të fundit duke pamundësuar bashkimin të bëjnë ndonjë rikthim të madh në rezultat. Dhe kështu basketbolistët e Golden Eagle Yllit me plot merit fituan në Sezai Suroi për ta shënuar triumfin e 4 në start të këtij edicioni të Superligës nga poaqë ndeshje, ndërsa bashkimi pësoj disfatën e parë pas 2 fitoreve radhazi. Këtë vikend, Golden Eagle Ylli pushon, ndërsa bashkimi ulton drejt Mizajrismës për ta zhvilluar derbin e gjirosë 5 ndaj Rahovecit.